Zëvendës Kryeministri Serbis Aleksandar Vulin ka udhëtuar drejt Rusis fill pas vizitës e presidentit francez Macron në Beograd. Vulin takoi presidentin rus Vladimir Putin në margjinat të një forumi ekonomik në Vladivostok. Vulin tha në takim se Serbia nuk është vetëm partnere strategjike, por edhe aleate e Rusis. A i tha se shteti i tij është në presion të jashtëzakonshëm nga perëndimi për shkak të qëndrimeve. Serbia e udhëhequr prej presidentit serb Aleksandar Vučić është Serbi që nuk do të bëhet kur antar e paktit të NATO-s, që nuk do të vendos kur sankcione ndaj Rusis dhe nuk do të lejoj kur që veprime antiruse të kryen prej territorit të saj, tha Matej Vulin në takim. Në lidhje me takimin Vulin-Putin, ka reaguar dhe kryeministri Serbis, Miloš Vučević, i cili u shpreh për Radio Evropa e Lirë se Serbia nuk e ka shkëputur marrëdhënie diplomatike me Federatën Ruse dhe se nuk është ndaluar për askënd që të takoj përfaqësuesit e Federatës Ruse. Sa kaq, Departamenti Amerikan i Shtetit ka thënë se qëndrimi amerikan ndaj Vulinit dihet dhe se ai është në sanksione amerikane.